Tregu i Orizit në qytetin e Vlorës, i cili mbetet tregu më i afërt për pjesën më të madhe të banorëve, i vendosur në qendër të qytetit, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Tregu është mbyllur dhe hapur disa herë për shkak të mungesës së kushteve. Megjithatë, ai sot ende vazhdon si një vend tregtimi i fruta perimeve dhe konfeksioneve. U kam 25-30 ditë po bëj fare. Kanë që punë? Po bëj, u shemi. Pa. Kushtet si keni? Ja, në shit, në erët, në të ftohtë këtu rrim, në shit, që dhe bërë. Po makina, bëgjim, të gjitha harka, në gëtëm, jo vetëm këtu, po ku ndonë, qdo rruga shtu, shkallon dhe. Cka, jo dhe ashtë njëra. Ka nevoj për investim? Pa tjetë. Radio Televizioni Publik Shqiptar ka arritur të siguroj projekt IDEN që ndodhet në bashkinë e Vlorës. Është një projekt i hartuar në zyra urbanistikës pranë bashkisë së Vlorës me financim të qeverisë shqiptare që pritet të nisë së shpejti e që pritet të prek një pjesë të tregut të Orizit. Duke nisur nga hyrja aty ku lidhet tregu Orizit me bulevardin Ismail Qemali, njohur ndryshe si shkallët e bananes, e deri në mes të tregut. Projekti miratuar tashmë për tregun e Orizit do të jetë një projekt pilot i cili pritet të përfshijë të gjithë hapësirën e tregut, ndërsa së shpejti nis puna për rikonceptimin e gjysmës së parë të tregut në modelin e kioskave multifunksionale.